A jeni lodhur me premtimet boshe të politikanëve. E lësoni votën tuaj si lopa bajgën, ca majtas e ca djathtas. Por gjithmonë ngeleni të zhgënjyer. Boll më! Una jam bastri gjezua dhe nuk u premtoj as njëre shgrap. Mandat në parë do punoj të bëj vetën time se shizi jam. Pasaj mandat e dytë po ngeli gjë do bëj juve se shizi jeni. I karakterizuar nga sinceriteti dhe me një dëshirë të madhe për të qeverisur, Bastri Gjezua është njeriu i dur për shqiptarët. Nuk ka me mua, jo po na mashtroje, jo po më tha do fusem pune, jo po s'bëri gjë. Unë po u them vetë, nuk do bëj asnjë gjore, shgrap. Po bëra gjë, do jap dorëheqjen vend për kokë mirë. Bastriu nuk do ndërtoj rrugë. Bastriu s'do hapi vend e pune. Ama Bastriu do e mbaj fjalën. Mos u mashtroni më, votoni për Bastri Gjezot, votoni numrin 128.